Një adoleshent kishte vendosur të sfidonte veten duke pozuar pra një shkëmbi në afërsi të detit në Irlandën e Veriut, por ai nuk ishte llogaritur një gjë. Conan Griffin, 18 vjeç, e pësoi keq nga dalgët e mëdha që erdhën pas shpinës së tij dhe e morën me vete. E ky moment turpërues u filmua nga një mik i tij, i cili e publikoi më pas video në Twitter. Në video shihet se si Conan i afrohet ujit duke buzëqeshur para kamerës, e në një moment dalgët e mëdha vinë me shpejtësi dhe e godasin duke e përplasur në shkëmb. Për fat të mirë, i riu ka shpëtuar me disa gërvishtje të lehta në krahëror. Megjithatë, ky veprim do të duhet i shërbente si leksion për herët e tjera.